Do të flasim tani për moderatoren Fiodora Fiora, e cila kësaj here është shprehur ka dhënë një indicie dhe një informacion më shumë për sa i përket jetës së saj sentimentale. Fiodora prej kohësh është single, Sara, por një vit më parë ajo, le të themi, ka dhënë një informacion më shumë duke folur për një lidhje që ajo ka pas me një shtetas libanez, një histori dashurie që me sa duket Sara ka kapituluar dhe gjeje çik pak cila ka qenë arsyeja e ndarjes largësia. Sepse ai jetonte në Libi, ndërsa Fiodora në Shqipëri, ajo ka thënë që dy ishin ndarë që kjo dashuri të kishte një të ardhme. Ai të zhvendose dhe të jetonte në Shqipëri, ose unë të vendosja të zhvendosesha në Libi. Ajo ka thënë që vendet janë të dyja të ngjashme, pra nuk kishte ndonjë diferencë të madhe. Pra Shqipëria, ajo ka thënë, është pothuajse si Libia, kështu që për partnerin e saj nuk ia vlen të paraqiron të ndryshonte vendin kur Shqipëria ka të njëjtat standarde ekonomike. Dhe sigurisht, Sara, ne bëjmë një zgjedhje apo një emigrojmë diku kur gjejmë një standard më të lartë jetese, ku fatkesisht Shqipëria ndoshta, Sara, nuk është në nivelin që ne do të donim të ishte. Ajo ka qenë e ftuar në një program ku e pyetur dhe ka thënë e dorëzuar dhe me një dozë humori që jam lodhur së kërkuar i fatin, kështu që po pres që fati të vi të më marë mua dhe të më gjej mua. Që dhe ka përdori një shpev a popullore që i rap damlaja që nuk e gjeti të vinte tek unë. Le të themi, Sara, ti me siguri nuk e kupton këtë vibe dhe këtë problem, sepse je shumë e re, ndoshta akoma nuk je futur rrugës të dashuris, ke kokë, që merre me qetësi, por ne personat që jemi afruar ose i kemi kaluar, të 30-at, sigurisht këtë tematiket e qenit single është një stres i bashkueshëm, pra është një presion, është një orë që është duke ato akrepat që, sepse sigurisht, Sara, gjetja e personit të cilit të plotëson në jetë, e të bëri qif, të pasur një raport të shëndrueshëm të familjes, janë gjëra sigurisht shumë të rëndësishme në jetë, mund të themi edhe më të rëndësishme, por në njerë gjërat nuk janë gjithmonë në dorën tonë, Sara, në njerë është fati, në njerë, Sara, jemi edhe ne, pra abuzojmë pak me këtë janë në fat dhe shanë, sepse njerë ju duhet edhe t'i kërkoj njohje, takimet me njerëz duhet jetë i hapur ndaj njojeve të reja. Për sa i përket moderatores, ajo ka dhënë edhe disa indicie për disa karakteristika që duhet të ketë partneri i saj. Çfarë ka kërkuar Fiodora saj? T'ia porosisi direkt tani. Unë po mbaj shënim ndërkohë. Po, shënoj. Ajo në fakt tha se po pret fatin që ti vi, po nuk është se pret të gjithë llojet e fateve. Fati i saj duhet të jetë me mjekër, duhet të jetë fjalëpat, duhet të jetë punëtor, me sens humori, gjithashtu që kur ta shohin atë t'i qeshin sytë, duhet të jetë seksi, që të jetë në një moshë të caktuar nuk është se kënaqesh vetëm me pamjen si pas saj. Okej, po shtojmë edhe një të gjarë, Sara, të ketë 1 milion euro në bankë për Fiodorën, dishka tjetër? Se jo. Në fakt, Fiodora, si që përmëndet dhe ti, ka arritur një moshë të caktuar dhe ka vendosur që të adoptoj, të birsoj një fëmi. Një fëmi? Pra si nën single, kjo gjë në fakt kanë gjallur disa debate në lidhje nëse duhet që prindrit që janë vetëm një të birsojnë apo jo, me gjitha të, pra që kosa ajo është e lumtur, çdo gjë është në rregull. Le të themi, Sara, për të rikthyer tek tema e të qenit çift, sepse si të shara shpeja, Sara, gjua shkon ku dëmë dëmbi, dhe sigurisht ti e përmende moshën e Fiodorës, pra me kalimin e viteve, në momentin që personi është single dhe nuk ka gjetur një partner ose një partnere, sigurisht personi njeriu, Sara, bëhet shumë selektiv, dhe sigurisht ka këto, do më thënë, ajo lisa e kërkesave të Fiodorës, nuk para me 6 pika, bet me 7, me 10, me 5, me 10, me 100, dhe nuk bëhesh kur qip. Ke fundit, por le mos t'jemi kaq. Edhe vjen. Le mos t'jemi kaq fatalist dhe kaq pesimist. Pesimist. Sigurisht ne besojmë fuqimisht tek dashuria.